Mirëmbrëma të ndëruar shikues të televizionit publik të Kosovës, jeni me edicionin qendror të lajmeve të cilin nuk po e transmetojmë në terminin e zakonshëm për shkak të transmetimit të drejtë për drejtë që Radio Televizioni Kosovës është duke ja bërë kampionatit evropian të futbollit. Në sapnisht të Rauvecit, pas një mosmarrveshje, dyshohet se vëllai ka vrarë vëllain. Policia arrestoi të dyshuarin, kurse prokurori po e trajton si vrasje të rëndë. Në sopnisht të Rauvecit të shtu në nëmbrëmje rrethorës 21, një person mbeti I vrarë me armë zjarri. Dyshohet se HG 66 vjeç, është vrarë nga vllai I tij YG 58 vjeç. Prom rrethorës 10 kam dëgjuar këtu ne, prej djalit ndjerit, asë ngashtë astritit, më ka lemru si ka ndodhur një vrasje. Një herë në fillim plagosje më thakin qutë erë në spital, kur dola polici, kishë pastu në plot polici, bilëm një motër Desha me shku deri me këqyr pakës, motra policë më tha zëbërë tha me shku, tha është endalune me shku. Vlazën e me zveti e kena rëstu policia speciale. Përfaqësuesi I fshatit tregon se mes vëllezërve kishte kohë që ka pasur mos marveshje, madje në disa raste kishte tentuar që t'i pajtoj me ndërmjetësim. Se më do mos marveshje të vogla e kena pas në me zveti, jam gjarë e pakës që I kena pas do mos marveshje në me zveti, po... Keni arrit t'i pajtoni në herë? Po, në rastin e nonës ju ka vdek ma herët, s'kin hi e s'kin dal ati ma detale, unë kam arrit atyne me qenë që edhe djemë t'kin gu edhe në djeri që ka vdek atyne, në dëgjun atyne, edhe prajë t'y t'i kin pas mardhonit me të mira, po tash shabëdi që shëtë. Familjarët e viktimës dhe dorasit të dyshuar, nuk lejuan kamerën e RTK-s të gjiroj qofte dhe afer vendit ku ndodhi ngjarja. Ndërkaq përmes një komunikate për media, policia njofton se është arrestuar autori dyshuar I kësaj ngjarje. Në njoftimin e policisë shkruan se viktima fillimisht është dërguar për tretman mjekësor në Rauvec e më pas në Gjakov, ku dhe ka ndëruar jetë. Me urdhër të prokurorit, trupi pa jetë është tërhequr nga Instituti Mjekësisë Ligjore dhe rasti po trajtohet si vrasje rënd.